Cion të gjërë që ka përfshirë dhe drejtues të policisë apo shefa komisariatesh në zonën e jugut në datën 14 dhjetor, teksa ditën e sotme, sipas asaj që kanë raportuar kolegët e Report Televizion, mësohet se janë lënë nën masën e sigurisë arrest me burg 27 nga 32 të pandehurit gjatë aksionit antikanabis kura në pranga pra trafikante shefa policie, ndërsa 5 të tjerët janë lënë nën masën e sigurisë detyrim paraqitje. Për gjitha detajet për këtë seancë e cila ka zgjatur edhe për shkak të numrit të lartë të pjesëmarrësve, do të kemi në këtë komunikim kolegun Armand Xhelili. Armand, përshëndetje. Po, përshëndetje. Në fakt ka qenë një seancë e zgjatur, sikurse tha edhe ju, për shkak të numrit të lartë të pandehurave nga gjykata dhe prokuroria e Vlorës. Zgjati për rreth 7 orë seanca dhe ka përfunduar rreth orës 16 të pasdites së sotme, ku 32 persona kanë dalë sot përpara togave të zeza. Në fakt kanë qenë 32 të cilët do të njiheshin me konstatimin e lishmërisë në zbatimin e masave të sigurimit personal të caktuar ndaj këtyre shtetasve. Një prej tyre ka qenë në shtëpi ku sipas edhe avokatit i është kërkuar ndryshimi mas nga arrest me burg në arrest shtëpi për shkak të situatës së tij shëndetësore, pasi një person ka qenë i infektuar me COVID-19, ndërkohë që 27 persona të tjerë janë njohur ose është lënë në fuqi ajo çka ka konstatuar prokuroria, arrest në burg. Për 4 persona të tjerë, ndërkohë që dhe ai që thash një person i infektuar me COVID është cilësuar arrest shtëpie. Ndër 47 personat, pra janë 47 personat të cilët priteshin të dilnin sot përpara togave të zeza, por që 4 prej tyre janë shpallur në kërkim. Ndërkohë që një nga policët është njohur sot dhe është lënë arrest me burg dhe policët e tjerë pritën që të dalin një seancë tjetër për shpërdorim detyre. Pra do të jetë një ditë tjetër, një seancë tjetër e caktuar një ditë tjetër nga gjyqtaria Elona Mihali, që ka pritet të dalin dhe policët e tjerë, kurse persona të tjerë janë rreth 4 persona të tjerë janë të shpallur në kërkim. Ka qenë një seancë e gjatë gjyqësore ku të gjithë palambrojtësit sigurisht e mësuam nga gjykata e Vlorës kanë kërkuar ndryshimin e masës arrest me burg për të pandehurit e tyre, por që sipas gjyqtares prokuroria ka dhënë aq prova sa të lihet në fuqi ajo çka është caktuar nga prokuroria, pra arrest me burg. Ndërkohë që për personat e tjerë të cilët kanë patur probleme shëndetësore, një nga avokatët ka paraqitur një kartel të shëndetit mendor për një prej klientëve të tyre, por që ka qenë 2016, shka gjykata vendosi që të mos merret parasysh kjo kartel, pasi nuk ka qenë e kove të fundit. Po. Ndërkohë që për policët e tjerë pritet që të jetë një ditë tjetër seanca gjyqësore për të njohur me masën shpërdorim detyre. Jemi duke ndjekur pamjet e kësaj seance. Në fakt, Armand, çfarë është për të veçuar, duke qenë se akti normativ e ndalon grumbullimin mbi 10 persona, ndërsa në gjykatë në këtë seancë janë parë një numër i madh si të arrestuarish, por edhe forcave të rendit? Në fakt që prej orëve të para të mëngjesit ka patur një numër të lartë të forcave të policisë. Brenda në seancë ose në sallën e gjyqit kanë qenë më shumë se 50 persona përfshirë këtu të pandehur, që ishin 31, por edhe forcat të policisë. Sikur se tha dhe ju, është edhe pse është e palejuar, është zhvilluar një seancë e tillë në qytetin e Vlorës, janë edhe pse është përpjekur që të gjithë qoftë persona të cilët do të njiheshin sot me masën e sigurimit kanë qenë të pajisur me maskë dhe forcat e përshumta të policisë kanë qenë të pajisur me maskë, por gjithsesi ka qenë një numër i lartë brenda një salle në ambientet e gjykatës së shkallës së parë të Vlorës. Ka përfunduar këtu hetimi në lidhje edhe me zyrtarë të tjerë të cilët mund të jenë të përfshirë në këtë çështje, dhe duke marrë parasysh se edhe më herët kemi patur shefa policie, pra të cilët janë përfshirë në veprën e trafikimit të lëndëve narkotike, Armand, apo dyshohet se mund të ketë edhe persona të tjerë? Shikon, në fakt ka qenë një hetim 6 mujor, që ka qenë një indicje nga operacionit e zhvilluara disa muaj më përpara në fshatrat e lumit të Vlorës, ku janë konstatuar një numër parcelash të cilët kanë qenë të kultivuara me bim narkotike. Bëhet fjalë edhe për një parcelë në cilën ka qenë midis shpateve malore Bolenës dhe Nivicës, ku u azgjesun rreth 7000 fidan të bimëve narkotike, por që edhe disa parcela të tjera që kanë qenë në fshatrat e lumit të Vlorës. Ka qenë një hetim 6 mujor me metoda speciale, por edhe me përgjime ambientale, çka ka bërë që jo vetëm të vijë në gjurmim këta persona në cilën u finalizua operacioni Kodura Hapësira para 2 ditësh në të 41 banesat e personave të cilët ishin në përgjim, por edhe me agjente infiltruar të cilët kanë përgjuar, por edhe ndjekur hetimet e zhvilluar nga prokuroria dhe policia hapasapi. Duket që është një hetim i kopësitur nga ana e prokurorisë dhe policisë për post pretendimeve të familjarëve të cilët kanë qenë të ndryshme me ato çka janë hetuar dhe përgjuar. Kanë qenë në fakt disa familjarë, nëse më lejon t'i citoj, që përpara seancës gjyqësore kanë thënë që ne merremi me
me buqësi dhe me blektori në zonat e fshatit dhe nuk di nëse ka qenë indicie pikërisht tregtimi i gjësë gjallë të cilët ata bënin. Ishte një familjar para pak më parë në cilën po më tregonte se kishte komunikuar një prej familjarëve të tyre i cili sot njoh me masë në arrest me burg me persona të tjerë ku ishte duke tregtuar një gjë në gjallë dhe ndoshta kjo shprehen ata ka qenë një keqkuptim nga ana e policisë, por gjithsesi këto mbetin pretendimet e familjarëve, kurse në anën tjetër janë hetimet dhe përgjimet e prokurorëve të policisë. E qartë, faleminderit. Faleminderit Arman për informacionet që përcjellën në këtë komunikim të drejtë për drejtë, eksa edhe në vijim, nëse ka diçka mund ta përcjellim tek televizionistët. Ky ishte informacioni më i fundit nga Vlora.